Bashkimi Evropian duhet të rrisë ndjeshëm shpenzimet ushtarake, të bashkojë burimet për projekte të përbashkëta mbrojtjeje dhe të blejë më shumë armë evropiane sipas një plani të ri të zbuluar nga Komisioni Evropian të mërkurën. Ky propozim vjen si pasojë e frikës nga Rusia dhe dyshimeve për të ardhmen e mbrojtjes nga SBA. Shefja e politikës së jashtme të BE-s, Kaja Kallas, theksoi se rendi ndërkombëtar për përballet me ndryshime më të mëdha që nga viti 1945 dhe e cilësoi këtë një moment vendimtar për sigurinë evropiane. Ajo shtoi se Rusia ka vënë ekonominë e saj në modalitet të plot lufte, duke alokuar 40% të buxhetit të saj federal për ushtrinë. Në përgjigje, BE-ja kërkon të plotësojë bashkëllëqet në mbrojtje në fusha si mbrojtja ajrore dhe raketore, artilleria, municionet, dronët dhe lufta kibernetike. Një nga masat kryesore është krijimi i një tregu të përbashkët për pajisjet ushtarake dhe kufizimi i rolit të prodhuesve të armëve jashtë Bashkimit Evropian, si dhe SBA, Britani dhe Turqia. Sipas Komisionerit Evropian të Mbrojtjes, Andrius Kubilius, 450 milion qytetar të Bashkimit Evropian nuk mund të mbështeten te 340 milion amerikan për të mbrojtur nga 140 milion rus, të cilët nuk kanë mundur të mposhtin as 38 milion ukrainas. Ndërsa propozimi i BE-s mund të përballet edhe me kundërshtime nga disa shtete anëtare, ai sinjalizon një ndryshim të madh drejt një qasjeje më të bashkuar për mbrojtjen evropiane.